Bon. E qartë Edison, vjojmë, kemi me pamje të drejt për drejta, të zhvendosjes kështu, tani më të protestuesve për para drejtorisë policisë të Tiranës. Një pjesë pra e protestuesve janë zhvendosur pas qëndrimit për para kryeministrisë, për gati 3 orë, me thirrje pra për lirimin e protestuesve, po vjojnë marshimin e tyre drejt drejtorisë së policisë së Tiranës. Dhe duket se policia tani më ka marrë masat, kështu duke krijuar kordonin përpara drejtorisë së policisë. Ashtu si kundër dhe nga kolegu Edison Vatnikaj, përmendi më herët, nesër pritet të njihen me masën e arrestit dhe të arrestuarit e ditëve më parë. Po, Isa, nëse bjëm të na përshkruajmë kështu ndoshta edhe situatën në cilët ndodhesh aty, pra duke pasur parasysh edhe këndvështrimet qoftë kolegut Edison Vatnikaj, por edhe të ndin për të përcjellë në studio. Jemi përpara kordonit të policisë, apo jo? Po, si Klajda, në fakt jemi para drejtorisë Tiranës, aty ku janë kryer edhe më arrestimet më të shumta pra nga forca Qiponia, forcat operacionale, civile, si edhe forcat e FNSH-s, të cilët fillimisht i kanë shoqëruar për në drejtorinë e Tiranës dhe më pas i ka shpërndar edhe në varësi edhe të hapësirave që është gjetur në përkomisariate. Të paktën protestuesit vijojnë të qëndrojnë para drejtorisë, vijojnë të qëndrojnë në nënthirrjet të cilët i kanë shoqëruar përgjatë këtyre dy ditëve. Protesta pra qysh fill pras arrestimeve të kryera nga ana e oficerve të policisë dhe sigurisht një pjesë e tyre do dalin para gjykatës ditën e nesërme për të njohur me masën e arrestit dhe të marrë ndaj tyre. Bëhet fjalë në protestën e parë pra të zhvilluar të mërkurën, është janë arrestuar 16 persona, ndërsa janë proceduar 5 të tjerë. Ndërsa në protestën e dytë kemi 23 persona të arrestuar, ndërsa 23 të tjerë u proceduan në gjendje të lirë. Ndërsa në ditën e tretë të protestës, policia nuk ka arrestuar, por ka vetëm proceduar, ka 6 persona të proceduar për protestën e tretë. Sigurisht që në pamje të transmetuara si në Radio Televizionin Ora, por edhe në mediat e tjera, kur është parë në fakt një shoqërime shtazore, mund të themi atë të punojësve të policisë, ka pasur shoqërime në të cilën, në shoqërime në të cilën janë kryer nga oficerë të policisë, si ato civile, por ato dhe më uniform, të cilët kanë qënë në jashtë njërzorës, pra të dhunshme dhe për këta arsye kanë reaguar edhe shoqatat dhe ambasada dhe sigurisht dhe shoqërit civile, ku nuk e kanë justifikuar pra dhunën e policisë dhe këtyre protestuesve për shkak se ato nuk kanë kryer asnjë akt të dhune në të cilën meritonin pra këtë lloj arrestimi, duke që kanë ndikuar në fakt edhe ky reagim i këtyre shoqërive civile, pasi duhet thënë që në protestën e tretë, pra të zhvilluar, nuk ka pasur asnjë person të arrestuar dhe si duket këto kanë ndikuar për të mos kryer më asnjë arrestim. Të paktën protestuesit janë këtu para oborrit të drejtorisë, janë vijojnë të qëndrojnë të pamposhtur duke kërkuar sigurisht atë se çfarë kanë kërkuar këto dy ditë, pra lirimin e personave pasi veprat penale në të cilën akuzohen, në fakt duhet të thënë si klajta paktën veprat penale e organizimit të protestave, në fakt është një vepër që është fuqizuar nga gjykata kushtetuese, por sigurisht policia ka futur në nen dhe ka disë shumë për i dyre janë akuzuar pra me këtë vepër penale. Po, qartë Edison.